Jam në një nga vendet më të famshme të Lahores, Pakistan. Delhi Gate, hyrja që vjen nga qyteti i Delhit. Lahore dhe Delhi ishin dy qytetet kryesore të perandorisë mogule. Ajo që do të kaloj menjëherë pas gate-it do t'ju duket mesjetë. Nuk është inteligjencë artificiale, nuk është prodhim, o, mezi eci, prodhim i chat GPT-s. Është realisht mesjetë. Shiheni, kjo është hyrja, është hyrja që rrethonte muret e qytetit, është në dy anët e saj mund të shohësh libra nga të gjitha dhe shikoni pak në brendësi të qytetit. Ky është qyteti i vjetër i Lahores. Çdo gjë që po shihni brenda tij është thuajse mesjetë, edhe pse nuk është më shumë se 200 vjeçar, shiheni pak, nuk është më shumë se 200 vjeçar, shiheni çfarë pamje. Shiheni pak. Çdo gjë tjetër që shihni në këtë drejtim është thuajse mesjetë. Thash, shihni shtëpiat, shihni ndërtimet, çdo gjë që lidhet me me zonën. Jam në zemër të Lahores së vjetër në Pakistan. Me këtë me këtë mikun tim. Andi. Lahore, Pakistan.